Shtypi fëmijën e të dashurës poshtë sediljes së makinës. 25-vjeçari tha: "Nuk isha hapësirë te këmbët." Një djalë 3-vjeçar u nda tragjikisht nga jeta pasi dashuri nënës së tij e shtypi poshtë sediljes së makinës. Stephen Watterson është i biri adoptuar i ish-ministrit britanik Nigel Watterson, i cili bashkë me bashorten u paraqit në sallën e gjyqit për të dëgjuar dëshmitë e sotme. Mediat raportojnë se vrasësi i dyshuar ofeuse e shtypi vogëlushin Alfie Lamb pasi kishte më shumë hapësirë te këmbët, por dhe sepse kishte acaruar me sjelljet e tij prej fëmije. Prokurorët pretendojnë se nëna 23-vjeçare e Alfit dështoi që t'i dilte për zot fëmijës së saj në një shkurt të vitit të shkuar. Raportohet se ajo i ka injoruar thirrjet e fëmijës për ndihmë. Alfi i vogël, që u vra brutalisht në sytë nënës së tij, i shtypur poshtë sediljes së një makine tip Audi, është përshkruar si një fëmijë i lumtur, aktiv dhe që gjithmonë buzëqeshte.